Dashur që është koha që ne tani jemi edhe me mysafirin në studio. Sot në studio e kam një student të vitit të fundit nga Universiteti AUK apo Universiteti Amerikan në Kosovë, i cili është inspiruar nga emisioni Ynë edhe unë jam Kosovë, që të punoj temën e diplomës me titullin Ndihmës për jetesë. Ndërsa do thotë ne kemi të ftuar në studio, thamë edhe më parë, pra Dardan Sylen, student. Dardan, mirë se erdhe. Mirë se gjej. Dardan, unë një farë mënyrë e thash, do me thënë që jeni inspiruar nga emisioni dhe unë jam Kosovë, dhe jeni duke punuar në fakt temën e diplomës, lidhur me varfërin dhe në bazë të kësaj teme, do tëtë, po punoni temën. Si ju kanë shkuar punët deri më tash? Punët kanë shkuar shumë mirë, kam gjetur përkrahje nga donatorët e ndryshëm të Kosovës, i kam bravërsisht 6 donatorë. Mirë, po kisha me cek me vonë donatorët, kisha me tërgu pak procesin, pse bëjmë temën e diplomës, si është zgjedhur tema e diplomës. Procedurën, dhe më thënë, si erdhi deri këtë? Po, në AOK është ardhur një trend i ri me bërë një temë diplomës, jo sikur në universitetet tjera, por nuk do të me bërë vetëm në letër, mi po të me bërë dhe praktikë, dhe më dhanë vizuale ose prekshme. Kjo temë është e kontrolluar nga 2 persona, është një person që duhet ti ta zgjedhësh që është ekspert në këtë lami, dhe personi tjetër është profesori, në këtë rast është Majke Verhagen, është e huja. Ajo e ka bë, do më thonë, e ka lexuar një projektin që kom bëne, ma ka konfirmu, ma ndeon e kom vazhdu me zhvillu projektin. Projekti është bërë në 3 faza. Faza e parë ka qenë me mbledh rroba djetra, faza e dytë ka qenë me mbledh donacione nga kompanitë e ndryshme, kurse faza e tretë ka qenë me bërë një parti për mbledhës, do më thonë, të këtij eventi. Dhe kjo e përmban një nën fazë. Nën faza e kësaj është me bë promocion për kompanitë cilat kanë bërë donacione për neve. Unë deshta që të pyes nga çka do të përqendrohen ndihma që do të bësh këtyre familjeve, por ju do të përmendet veshmbathje, ushqim, a do të ketë do thotë edhe gjërat e tjera me të cilat ju do të ndihmoni këtyre 20 familjeve? Po, do të ketë edhe gjëra të tjera, varësisht nga projekti se si shkon, domethënë, parti, se sa donacione do të mbledhi, aty do të konfirmohet se sa do të ketë gjëra shkollore për familjet e varfra. Pasi që ne e dim që në Kosovë është varfëria shumë e madhe dhe njerëzit po kanë problem me shku në shkollë, ose s'kan çantë, ose s'kan libër, fletore, kimika apo diçka tjetër. Ju në fakt për zgjedhjen e këtyre familjeve e bët me ndihmën tonë, do thotë nga emisioni Dhe unë jam Kosovë, do thotë të gjitha këto familje janë vizituar dhe janë transmetuar përmes televizionit. Ndihma që do t'u bëni atyre, do thotë, janë sigurisht ndihma të ndryshme, se cila familje ka nevoja ndryshe, do thotë, nga tjetra. Si do ta përcaktoni, do thotë, ndihmesën që do t'ua bëni? Do t'jenë ndihmat e njëjta, të paraforta apo si? Po, shumë mirë që e bane këtë pyetje. Spari unë s'kam dashur mu përzi në përzgjedhjen e familjeve të varfra, pasi që nuk jam ekspert këtë punë, unë jam më ekspert edhe dini më mirë. Unë kam marrë vullnetarisht të jo me kërku një listë për familjet e varfra të Kosovës. Po gjithsesi ndihmat do të ndryshojnë nga një familje në tjetrën, pasi që edhe vetë anëtarët e familjes nuk janë njëjtë në për çdo familje. Domethënë dikun ka më shumë fëmijë, dikun ka më shumë të rritur, kështu. Mirë, mund të përmendni do thotë edhe ata persona të cilët ju ndihmojnë, do thotë, sepse duhet një buxhet nga kush do të ndihmojnë këta persona. Po, nëse janë përmend donatorët që kanë qenë, të marrë letrën që mos më harroj një. Ndër donatorët më të mëdhej ka qenë Gentli, është kompani e cila merret me këpuca, sandale, është një kompani shumë mjaft serioze dhe ka mjaft kualitative produktet. Kjo ka produkte domethënë prej fëmijëve deri te moshuarit. Ndër donatorët tjerë të mëdhej është City Parku ose City Marketi. Këta kanë ndihmuar me gjana ushqimore, gjitha gjanat ushqimore. Mandej është Tiz Club, është donator pasi që më ka lëshu sallën për bamirësi e ka lëshu, dhe nuk ka kërkuar asgjë nga unë. Donator tjetër ka qenë Mega Mediumi, është TV, janë televizionet të mëdha të cilat vendosen mbi ndërtesa dhe është një trend i ri i bërjes reklamës në Prishtinë po ndodh. H2 Graphics është një kompani e cila është duke ma bë printimin e materialeve reklamuese. Republika është kompani e marketingut, e cila gjendet në Pejton. Kjo është të ma bë dizajnin e logove, dizajnin e broshurave, dizajnin e banerit e gjitha tjerat. Dhe përfundimisht AUK është sponsor këtu, pasi që është të ju ofru 200 pije, domethënë më konkretisht 200 bira të PS Falas
për njerëz, domethënë i pari që vjen e ka pijen falas. AUK-u do thot vetëm me këtë ndihmës? Po. Pasi që unë jam student i AUK-ut, ata nuk janë të obliguar me bëjë si donacione, po kjo ishte e gjitha që ka mundur me bëjë. Mirë, puna juaj do thotë është humanitare në këtë rast. Sa vërejtje do thotë që njerëzit i bashkuan aksioneve humanitare, apo sa ka humanitet në Kosovë, përveç tyre donatorëve do thotë të bashkua dhe dikush tjetër vullnetarisht që të ndihmoj? Ishte shumë e vështirë me gjetë kompanitë cilat bënën donacion, mirë po fatmirësisht i kam gjetë. Besoj që projekti ka me shku shumë mirë, bile e kom te kalu piksynimin tim, në kom pas një piksynim tjetër, tash e kom nashta dy fishuat piksynim. Sa i përket resurseve humane, kom gjetë mirë kuptim tek njerëzit, më kanë ndihmu, e kom një ekip prej 10 personave, janë studentët e Universitetit Amerikan, ata më kanë ndihmu me mbledhjen e teshave tjetra, me selektimin, dhe kanë më ndihmu me shpërndarjen dhe me klasifikimin e gjanave që kanë më shku për familjet e varfra. Fola për humanitetin do thotë me qenë se ne do thotë jemi në rrjedhat kësaj çështje dhe e dim se ka humanitet, ka njerëz të cilët ndihmojnë vullnetarisht, sidomos njerëzit në diasporë, do thotë ndihmojnë shumë e shumë familje të varfra në mënyrë vullnetare. Po. Mirë, kur përfundon në fakt aksioni juaj dhe kur do të fillojë që të bëhet ndarja e këtyre ndihmave? Aksioni jem fillon me datën 20 mars 2010, ditën e shtunë, pas mesnate, pasi që parti fillon në orën 9. Do ta filloni me parti? Po, parti do t'jetë të shtunën. Na shpjego pak në parti, çfarë do të ketë? Po, në parti do t'jenë 3 këngëtarë, do t'jetë Hona Cakuli, Eliza Hoxha dhe MC Kresha. Ndërsa do të kemi edhe pak si zbavitje, kanë me qenë një grup i cilët kanë me bo muzikë me tupana, emri i grupit është 2 tupanat, edhe do t'jetë në përcjellje gjatë tërkohës nga DJ Dreni. Sa do t'jetë hyrja, të informojmë të thotë për ata të cilët dëshirojnë të vinë të vizitojnë? Po, hyrja do t'jetë 3 euro, është e njëjtë si për mashkull si për femra. Dhe tolla do thotë do të shkojnë për ndihmës. Gjithsesi. Mirë, do të vazhdosh edhe më tutje me aksionet të tjera, apo do ta përfundosh temën e diplomës dhe nuk do të merresh më me këtë çështje? Shpresoj që të vazhdoj, ndoshta me ndonjë projekt më të madh. Kjo ka qenë vetëm një pjesë e punës që unë më bë. Jam njeri që zakonisht kom qef me spidu vetën shumë. Kom harru me cek ma herët në vitin e kalum, ka qenë një garë e hapër për studenta, aty kom fitu venin ndër 4 më të partë Kosovës, për me bë biznes plane, dhe kam qenë prezentuesi Kosovës në Vijen, ku mu kanë mbulu të gjitha shpenzimet për një javë, atje me një mund shumë të madhe kom fitu venin e dytë në Ballkan për biznes plane. Unë kam qef të sfidoj vetën dhe kjo ka qenë njëra ndaj sfidat më të reja që kom pas, ndryshe do të vazhdoj gjithsesi edhe me projekte tjera. Mirë, Dardana, të urojmë suksese. Nuk dyshojmë të thotë që tema e diplomës do të përfundoj shumë mirë, e në të njëjtën kohë të thotë ke bërë edhe një gest humanitar për shumë e shumë familje në Kosovë që kanë nevojë për ndihmën e shoqërisë përgjithsisht. Suksese. Faleminderit shumë.